Një vajzë 24 vjeçare është shpëtuar nga policia e Fierit pasi shemar peng me anë të dhunës dhe imponimit detyrohej të prostituonte. Në prenga ka rënë 3 persona, ndërsa një i katërt i dyshuar si organizator është shpallur në kërkim të arrestuarit, janë 3 vajza, ndërsa shtetasi me iniciale AM ishte organizatori i kësaj veprimtarie. Një vajzë 24 vjeçare është shpëtuar nga policia e Fierit pasi ishte marrë peng dhe me anë të dhunës e imponimit detyroi të prostituonte. Në pranga kanë rënë 3 persona, ndërsa një i katërt i dyshuar si organizatori është shpallur në kërkim. Të arrestuarat janë 3 vajza, ndërsa shtetasi me inicialet AM ishte organizatori i kësaj veprimtarie. Policia ka zbardhur hetimet në lidhje me arrestimet dhe si funksiononte skema e prostitucionit. Bazuar në provat e siguruara nga hetimi proaktiv 2 mujor, u organizua dhe u finalizua operacioni policor i koduar imponimi, në kuadër të cilit u bën ndalimi për veprat penale, heqja e palishme e lirisë, shfrytëzimi i prostitucionit dhe mbajtja e lokaleve për prostitucion i shtetasve PI 32 vjeçe, banuese në Patos, AT 19 vjeçe, banuese në Fier dhe INJ 17 vjeçare, banuese në Fier. 32 vjeçaria ishte me masë sigurie arrest në shtëpi për veprën penale, mbajtja palej armëve të ftohta. Në vim të veprimeve hetimore, për këtë rast u shpall në kërkim dhe po punohet për kapjen e shtetasit AM, 33 vjeç, banues në Fier, organizatori kësaj veprimtarie kriminale, i dënuar më parë për vrasje të mbetur në tentativë. 33 vjeçari në bashkëpunim me 3 shtetase të ndaluara i kanë hequr lirinë nëpërmjet kërcënimit dhe dhunës, një 24 vjeçare dhe kanë shfrytëzuar atë për prostitucion. Në banesa me qira dhe hotelit të ndryshme në qytetin e Fierit, vjon puna për kapjen dhe vënjen para drejtësisë të 33 vjeçarit, organizatori kësaj veprimtarie kriminale, si dhe për identifikimin dhe nxjerrjen përpara përgjegjësisë penale të shtetasve të tjerë të implikuar në këtë rast, njoftoi policia. Materialet procedurale i kaluan prokurorisë pranë në gjykatës së shkallës së parë Fier për veprime të mëtejshme.